Patriotizmi nuk e ka vetëm elementin e zhvillimit ekonomik, po dhe atij human. Dhe unë duke pa se njerëzillëku në klasat politike ka ra në nivel të ulët dhe për fat të mirë që Bashkimi Evropian i vlerësojnë vlerat humane të njerëzve ma shumë se sa më përpara, shihet prej Melonisë të Italisë kryeministres, edhe duke shku nga ajo që unë nuk e njoh veten si kosovare dhe më vjen turp pse në pasaportin tim shkruan kosovare, jo shqiptare, edhe Kosovare? Unë? Pse turp kosovare? Më vjen turp të them kosovare se kjo për mua është një identitet i ri, ma mirë të më kishin thënë Dardane. Identitet shtetnor, nuk Unë është jam me nacional. Origjinë shqiptare, madej stërgjyshit e Ama mi pomja- janë pomja jote nuk- katolik nga Shqipëria, Veç pomja jote edhe nuk janë korrespondon? shqiptarë, nuk jam kosovare. Po nejse, kjo është mendimi jem, mu më vjen marre kur shkoj dikund, ata hutohen nëpër kufi, thot, Pomja are you jote, Albanian zonja or Huduti, Kosovian? Po, pomja jote, ata jep identitetin si shqiptare apo diçka tjetër? Shiko, identiteti thash ka disa elemente. Mundet edhe shamia është pjesë e identitetit tim shqiptar, sepse nonat